Amin. Për të martuar, kalojmë të kujorët, presin mërkurin nesër, kështu që minimalisht do të jenë më social, më të hapur dhe më lehtësisht do të gjenë veten në grupime, edhe pse afat shkurtër, fundi javës do vazhdoj të gjej për të me mendimin se si duhet të sjell në terezi detyrimet ekonomike. Kjo ka qenë kryefjala javës, kjo do të jetë edhe kryefjala të paktën deri të dielën në gjatë paradites. Më pas, duket sikur dalin impenjime të tjerëve dhe i fusin në një ritëm totalisht ndryshe. Për organizimet dhe për punët në grup, edhe ujorët e kanë momentin e tyre. Idetë nuk do të mungojnë për të zgjidhur apo për të evoluar çështjet të profesionit që i kanë marrë apo që i kanë nisur, se nuk janë kaq ide të reja, se nuk janë vështirë se ka një status apo strukturim të ri, me përjashtim të lindurit në 5 ditëshin e fundit të shenjës së ujorëve. Kështu që këtë fundjavë të përpiqen të mendojnë sa më pak çështjet ekonomisë dhe të gëzohen sa më shumë bashkëveprimit me njerëzit e tjerë, kudo dhe sido që të janë. Kalem dhe tek peshqit, Venusi në hyrje të drejtë për drejtë me Neptunin, lumë si peshqit me që merren me artin, me kreativitetin, sepse me Merkurin tek ujorët dhe Venusin tek vetja vet, duket sikur idet kreative janë kanë pikën më të mirë ose maksimum të japin maksimumin e mundshëm. E para dhe e dyta, frika apo ankthi dhe pasiguri të fizikut do të jenë prezent. Kursim me pjesën e ekonomisë, pavarësisht se nuk është se ka qenë periudhë e vështirë, po ose më saktë ka qenë një periudhë dhe vazhdon të jetë një periudhë që ka zgjerim dhe ka momente të mira, por të duhet të mësojnë kulturën e të kursuarit për të qenë gati me ardhjen e Saturnit tek ata tek në 8 marsit. Kështu që pak menaxhim të prurjeve për peshqit. Pra fundi javës edhe njerë, kemi mundësira që të japë të kalojmë dhe të organizojmë një agendë shumë të mirë me njerës që duam, të suportojmë dhe të mbështesim njerëzit që kanë nevojë për ne, dhe këtë empatinë dhe pjesën e nostalgjisë, ta shprejmë, ta tregojmë, që në prakë shumë Valentini jemi, që